është zhvilluar sot ceremonia funebër për tre gjeneral të lartë të ushtrisë shqiptare, Beqir Balluku, Hito Çako e Petri Dume. Pas 26 vjetësh nga ekzekutimi i tyre, vetëm sot familjarët kanë mundur të përcjellin menderimet e duhura të afërmit e tyre për në banesën e fundit. Miq, familjar, ushtarak, të njohur të Balluku, Çakos e Dumes kanë bërë homazhet e tyre në shtëpinë qendrore të ushtrisë. Për të nderuar, tre ish ushtarakët e lartë shqiptar mori pjesë në ceremoninë dhe ministri i mbrojtjes Ilir Gjoni. Në fjalën e nderimit, general Aleksandoni ka përmendur atributet e tre ushtarakëve që gjatë kohës së luftës antifashiste e deri në vitet 70. Tre dekadat e fundit nuk kanë mundur të zbehin meritat e këtyre tre heronjve në fushën ushtarake dhe politike, shprehu general Andoni. Më pas, në shtretër topi, ish ministri i mbrojtjes Beqir Balluku dhe ish drejtori politik i ushtrisë Hito Çako janë përcjellur për në varrezën e Sharrës, ku prej sot do të kenë një varr me emër. Ndërsa varrimi i eshtrave të Petrit Dumes, shefi shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, do të bëhet javën tjetër. Ish drejtuesit e lartë ushtarak janë përcjellur me breshëri automatike.